Oddio, oddio. A qualsiasi secondo, se io ti avevo. Scaboi, Marol. Ci sono andato a Cipnias. A snicazio, secondo, Marol. A 2 euro in giapti, ma non c'ho per com. Non so te posti, non do il sindiero, c'è. Stilo, stilo. Ce 3 dit cofe sunt cum pincetet. Ca, nu, scam zet. Edhe u pata halit me ekspreso, her gota, her shkurta. Kani mo, bërdzu e lëksis di kur. Mu kanë ralua në televizor së në pishë. Kona mi a ngon më rënë. Hajde. E, u bëra habib s'lo e venë. Kërkun mëre mëre i lëpë. O, i lëpë, këfilo gjajo. Që mëre. Sa herë mëre të këmë thonë. Rruj të njerë që kanë. Rruj për ditë ma qëtira. Ti, hë gjemë të ta. Me thirë fatë në gjokë në hamomin ty, bëma mi mas me thirë saj pi gjakovës, hygjën vje drejtë të manjët për fytin, marako. Me thirë beqen, s'koj. Që ashtë likë sanët edhe flio, kanë zonë miro. Koj, thirë dhe manë. Me thirë valdetin e i thotë kengjë, kështë për vinë kengjë. Ju, kengjë me do shkoja marë verisi. Me thirë Martinin, edhe me hato ma, edhe i më bëhë bëdallë me milon, pa e dhe në dërën, pa e bëhë halatë se lo. Për të këllë dhe i atime. Ti shënkon pak pare e kësha bëti që ju se te në zadrug me dollë 100 euro i sili. Po shumë po më vimbe, në unë bëja kojshë. Hadi bak çat. Çok iyi evlenmeyi abim. Ay mi ya şu şeye? Afut kütü ona. Ay eş nas? Mir mi Apo lodos? Apo marzitas? Kapak. Çiş papa karçan? Mir. Hadi bak, hadi yine bana. Yo yo bak, bu du me hi vet şu mart për një far punë me diskutu me ty, po se di apo të kujtona. Me no, kuna ja ke lëshu. Da, e betë, su ne jëmë plok, ta shë jëmë rallua dhe s'po mojnë menë. Kuna shka këmë bë? Kuna ja kellë shumë. Kuna ja këmë shu gjokinë? Jo. Po te... Kuna i ke bu dalave, kuna ja kellë shumë. Aha! Oh, betë, u hu! Ku, ku shë ke thonë? O betë! Vëlloj, o betë, qatë shumë ko që ty i benedisha dhe vetë, po t'ka dhe drejtë, po të bona i sinqirtë. Nuk ko puna qësë... S'po du, më t'ka... Po nuk e di se shumë, jam kum shu e... Së një moj menë, ngëm! Te këtena një, sërmenaj që tu t'y ben mu isha me t'i nëmru, po e kom një farë fliturë e mrena si du s'po hi, a t'u i shkruj për mi mojt menë, se po më pështjelën ka njerë, që s'po jam tavolin të nejli, s'po po më vinë halë këti për më tërin, a di këto, ta shë ka njës njës dhe po më qesin haraq, po pa i post kërkujnë a bërgjë, vish ku të më vinë, që ti qka shpore, e une, je pare atyne që s'ju kom bërgjë, e met këtyne që ju kom bërgjë, qëtu mu ka pështjelë, shë kime boba, dy jonë ja. A një mi gjabi bën e qesnu dhe nuk pritaj, qëfar kje rivozi? Una? Po. Për momentin s'ka mas një. A jem i ta? Vishkëll ju mit. Jem i të pak e ra? Vishkëll ju mit, të ngallë, sen s'kom. A, me vetë qëfar kjerë ki marak bivija, flok kam del. Po, për bivija, ku më pos, loj, loj bivija në përdur, kur ma shumë se 24 saat shumë kanet në bërë. Po, e, apo të kujtojt që i ke marrë një BMW në rend, në aeroport? Plët, kom po, së të shti, vëllë. A, hitë s'po të kujtojt në anë? Ja, bas, jëmë rallu, jëmë plok, po t'kallë citre, për pora, shumë moj shanë men. Si e po shani njëri, njëherë me po, jëmë konë si e i kolli edhin, që e më sënullën drejt pra një,
se harësha, që tash, vetën mes me donë pasyre. E harës, di që faqë që herë kom, ja, bat. Ne se ndjali pëse mu këtu s'pe... Hajdo, bat, sa dina me se këto? Jo, s'po du, falim dirit. Onë e mërë për fund mija, besej që t'kujton, apo s'po dënë me m'kujtu. O bat, si pedici ju trit, pedici kini qef me ponua e një nëzërit, dili me ly pun, po bat, valojnë e pun, së në gjoj. Firm temë nuk kom. Shka me t'bo, bat, ta shë edhe dime, më kom ka pran vera, mjëllu do bashkëllik, do sene, kur që kur gjo, me va dit në shtadin, a mo ta shë valohi. Jo, jo, mi gjavib, onë e ty të kom besu shumë, edhe të kom besu... Edhe jam për më imbesu. Jo, nuk je. A? Kom besu dy her, edhe dy her, ma ke bu mas shpine. Edhe ma ke ngujt. Apo t'kujtojt, apo t'kujtojt, bas që e ke pas një BMW, X5-shin, në kemi të bërnë. X5-shin? E mandi ju në herën e dytë, kom besu prap, e kom marrë përgjegjësim për mbi vete, ta kom dhunë edhe një BMW, që ti nuk e ke pagu burgjën, unë të kom besu dy herë, edhe unë jam shumë e ri, është e vërtit që jam shumë e ri, po më dhejmë një tri. Po, qëto vjetë që i kom bu, pa perspektivë këtu. Njëri ma dala virgji halos këm taku. Ska, vëlla, bas, dala virgji të kënë Kosovë një moda dala virgji. Njëri ma dala virgji se ti halon nuk këm taku. Se une, ma bas, që shë për të thamë. Vesh tu ka ke që i kere, më nëshë më konë mesa, astër mesa, jam e një, në ndu, i e femën, në në te, i në bërtamin, që shekon moshkëll, që shekon burt, kësha kalzu, edhe u më nëmë dhe një farfatonin, e ashtu në bërëm kapasive, që kom pas shashtris, po të kalzu, ma prun një punë, më janë zirë gëllinuvin, pikullin, më të naltë, vesh të sevin, kërja ka po, e harë edhe bimin, që e ko shkejnë kom, A mo ti basë për të kërcënej, qëre basë, mo basë se nuk jam qasish në që shpëmënen. Qëre basë në shta unë ka një herë zina ngusht e i bëjt do farë dhe lavere, së mu i mi qëvit, po adim në vuj hesopi, a mo për që binë zërë, ju pëse kom që. Po, mu së po më interesojnë ato punas, nuk po më interesojnë këto fjallë që i tu i full te, ty du të me të arë mare, si do mos pi që ti plisit barë që e kin kry, Amo one, qatë shumë të lashe që më keqit, one besëm që më ftyrë të kisha pështy. A? Ma që kishe mujtë me më pështy, nërmjet dësëva? Po, vëllaj, bat, pa problem. Bas, qështu kishe bo? Nësë one të kom besu ty, dy herë, e ti ma ke ngull mu dy herë, edhe one se kom problem. A? Po, që, qëre, 400 euro e ma rrugën, vish 200, për gjyst. Ka, ka. Kush me mi pagu mu studimet? Po, Qka me bune me 200 euro? Pi as kifaj, me këto asu pagu në qiro, asu uj, as bëllëk tja me homër, a me pi, a me shku. Paj, pse, foj... A me pagu mu jurin, a nina, a knina, më zvet, mas, vëlla me shtirë për kemi. Në kësu, pse vinë punë, qështu, 20 vjetë mas luftë, 3 tënë, së në gjojnë punë, edhe kur gjojnë, mjau në në rrugë, ja, kjo, për të shtu. Në basë për dita, për Ta boj vizën, punën, janë ploka, janë rëbëcuk, janë të lyme. Ti thoi ju se jam e knesht në Kosova. Mosu muna me fulirat se s'po duaz me të ndëgju, bimi paret. O bas nuk kam, ha! E s'to pare që mi mure, fundit mi mure. Qëllat pare bas ti mure? S'to pare! Hej, mosu, ma bas, ka, ka! Kuj mure ishtu? Ha? Kuj mure? Qësha ty ti pas në mora? Pa vidije o bas, të mullim të. Të mollim ti ka më kalzu e hollin tënë qëfar holli ki Ta shpërdi që të të tënë kohë kohë avesh 200 i pa Vetë kanë hinë gjepë se ja batë që në Shto edhe ty të mollim mu Të mbu da lavire më ngullja apet Qëra batë që kikë si zamërë E si e prisht Si e pandjanja Se valohi Qëre pa ako njesht në Kosovë që jenë mjetë zamërë mjetë që këshu i mjanë gjithurën ndikojna Pak A hinë vrana Që kohë halokë Ta shtu shpëti shka me thonë, s'po e mërana ditën e një. O, i paftyr, që shpo mënesh me thonë kështo? Që shpo mënesh me thonë mu e plak 78 vjet i paftyr në bërtamin? E ti mund që shke mund me mlion pa pare? Baca ti lash, porët, 200 euro s'po ta bashkë. Dësa, disa shumë më keqë të lashe të puna. O, bac, me paspos ma shumë. Me shfarë ftyre, halon mundesh me folj. Pasha zutin, me paspos ma shumë. Kreti kësha dhonë vishë pëse i e qike punon, se nga, unë e bëj mirë, ka cila, po nuk e përmenë. Po më interesant që ka përmenë. Am ke pone në televizor të dojtë të kalzu, që tina e marua shpi, që tina e qila një bunor, që tina kështu e marua udhën ju. Ju se unë jem si gjormi, unë kry punë,
Po kom, s'kom qef me dit njerëzija. Po s'kom qef me dal njojmë. Po s'kom interesan ajo, ku me dit sa me bu mirë? Te kur je dalave zhdi nuk të vilin. Qa që po ta obat, 200, qa tu t'i dhash të funit, s'ko mu. Për shporet mija je t'u thun t'i dhash. Ja, ja. Plusëm ki bërgj. Obat, nuk kom. Një bjes po t'a jopis. Mund si je por që t'u m'vjen. Pa t'i dhon nuk kom. Po, jo bas, u kry nuk besojnë e mu, t'i dy herë t'kum besu. Ani bas. Dy herë t'kum një mu, t'i dy herë ma kengu. Ani bas. Nuk besoj mu, harroje. Ani bas, e drejta jo t'o mos mi bisu, e drejta jo t'o mu mi bisu. S'po hem rana, s'po do me shku, a unë gjusht. Qëto ka me najt, bas, dhe një sot mi jep shporet. Sto s'to bas, valohi. S'ko mor me najt kot, qësh dush bën jo? Ku, kush ka t'u kaki t'i rriqen? Shka me bo bas, unë nuk ku, ha? Që është ke bu dalavire, është ke bërë një apet me dalavire, vështë bimi parët e mija. A, mërë bas, mërë bas, s'ko mje, shka s'pë të bëjki. Vëllaj, se po të njetë më të mërzita bas tyje, dhe është hajtë tri me hollet mija, mërë, kur jërë dhe tjo në praborë si i trantë, i matë shumë e hopa, të jetë e gjysë, me nënë e gjysë i shpije. Së të mërë e verë, kur që kësha ditë? A, mërë bas, ma këtë si me bjetë në 200 euro. Edhe nuk i kam, për me hollet, se kishëm dëru u ka në unë, zërë që kishëm në unë. Po për smuja ba, dhe mi kup, ti me po, që që ka të hëllu këthiza. Dhe mi uzgija, pa shka me po të shtejnë, të i në kësë merë. Ba, sa bashkën që do 200 euro ke meta. Ha? Ha, be, ba, së pu. Jëmë njëllë, ma ba, që jëmë shtepë. Pu, ba, së në qatu ju, me jetë në shta morë, me thonë një që. A, së qatu, si këm. Që? O bat, ta shte që je... Kur, ma drejtë që këmë fëllë? Ti që je njëri kesh, që je dalavë zhikit, nuk jenë si te. Una apet për buna e mirë edhe për t'i dhu që të 200 euro, edhe pëse të fundit i kam. Adi bat. Une për t'i dhu vit që e ki qatë grusë mu, se është kam dhima. Falim njëra bat. Që qëra bat që ka halon njerë që shtu të mirë, e menojnë për fukaron, e menojnë për njerë që nuk kanë. Qëra bat që po të thëmë, ti me këto. Por jo letër. Tash me dash të shky, po jenë të vyjtë, edhe që rëbat, ti e disha ke fitu sëtë në dish. Ti, po të kaldhej, e ke pështu u bonës si bep me pështu një jetë njëri. Si me pështu ketë njerëzimin, o, baco, lumi ti për veti. Ti, që të 200 i dhoë, vishë ngësha po të thame që të zamër të borë të shëpaske. Ti halo po bonës të 4 orë 2000 shikëmëtarë. Edhe njo për te besëm boci, sëtë një ovë. Hajde, këtu vjen Martini, lirë që këmë të jonë 200 tuat. Për dhe ato që ti ko bëhë si bërgj, këmë të jonë se aj ma ko një bërgj. Martini, më ka orë kesh me alip, e kësë me të orë për qatë punë, si të mi jep, ajë unë asë në gjep nuk ishti drejt të tu ti këmë onë. Isholla si të më rajta petë bacë. A një bacë që, ho? Në desë grullë. Jo, s'po du. Meri, nuk meri, po ba. Du, bacë, unë i bona njëtë merë. Jo, unë i bona njëtë me të dhëmë kësatë, nuk po du. Unë apet jam shumë maj mirë se te. Falim njerë bat, edhe për në keqit problem. Shqyre bat si kokë si njerës, mirë se s'na më unë të ka. Më, ty në kishë shumë. Hajde bat, e vallah për të mirë, falim njerë shumë. Sot një ovë, të kryu me ekipat. A ju sigur të bat? Sigur be bat, që jam, qysh me të kalzu be bat ma shumë. Hajde be bat, me në këshyre, hajde këshyre në drugë. Qe bat? A po edhe vetë me sytu? Po bat, katastrofë. Vëtë se se ka njësë, po t'ka dhe dhejtë krimat me hongë. Shumë, qështu pa, t'u për me qonë, qështu kje dhjo, shë kime bo. Dikush shu bo milioner, s'pjet di fukaros, dikush se di skajnë pasunis, sifti jam si ko as 200 evra. Edhe dikush se audin t'mirat njerës, veç fëtu shte. Po t'je, po lejlej njeri ko, hajde bac, falim njerë shumë për t'mirë. Bac me vi, kur janë Martini, sot një ovë. I du paret. Sot një ovë, kësmet këtu i kitana, kome ti një e boci. U kry bac. Njo, dë. Në stanin, hajtë bëtë, falim njërë shumë. Ko? A ka shkaj? Taj, benonës, hejme, vala benanë që jam, ka zaj bocit. Qyre, more është, pedi, valoj ka një herë, kur dalë para pasqyres, këpot, natyra, vetë shapulla, të thonë, këfellës, po ta shqim sobo, po hajde une. Kur gjo, adin, maj, se kësha posë një hektarë, po 5-6 hektarë që. Po unë që dita, kër e këmë shti mrena me këshyre minë, që është nejka e, ka, ka, që shdi ke me aktru, tak, e kështi, dyja sti, këtu ishë mo, ta mon, thu e frime, ka, ka, ta mërmenja asë aktore Hollywood,
omile o ta jeti që kënë sen, po zhe përvuje dhe e shkrita me muqë shtu. Hajde një, dhe një sarë u rrë e shkrita, vish ka bo përvuje, po të kanë zhe, na familjarisht jena që shtu. Valoj, qëre bas, vala mu pike një ekspreso e gjotë, e mi një shqerë mi thonë, e lugën me shtinë gujë, që. Fil në fokëm, mananës se une. Nuk ka në Kosovë, po tash te i gjehu konë grujem 7, tash 8 pik 5 u hype dhe e. Halo i vyn, me bo përvuj, mu bo në unë që se unë. O e bine, ha du po shkujmë në e kulme në e qendrë traktore ko e nuk. Hej, jek, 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 stik se shkoj. Ejo, ejo. Një po që be milion ketë. Ashtu kështu kolbën, bohën t'le. Uqë, ku shon? Hajde bac, hajde, ku shon? O, mi gjabib! Nuk, nuk janë burat këtu, kush po thirë? Mi gjabib, pëse jetu i këta është? A ti e? Po, mi gjabib, sot... Hajde, pas, hajde, ina mrena, hajde! Sot këna pos mu taku? Ku është Martini? A ka ardhë Martini? Jo, la pas halos ka ardhë. Mi gjabib, paret. Po, be pas të këmë thonë, pa ku shka të ka këti, si pëtë në gjithë që mu... O, bac! Më ka thonë naj që sot vjen, edhe për një me sot vjen, po problemi që ta bëhet më thiri, tha, në ka 30 hanes kish me hypa që. E gjasht e që i shtatë ma shumë ti në raport është. A po, a një bacu në e presë, është problem? Po, ftoftë, bacë të ashtë edhe pak të rrëllë. Po, lidhje, unë e presë. A një hina mërëna? E presë Martinin. Hina mërëna? Jo, bacë. Shtu përëna? Po. Veta? Me ty, ti si të shku kërkon. Ja, bacë, unë kam punë, valla, që kështu shumë. Valla, bacë, edhe unë e kam punë, po i rda mi marë paret e mija. O, bacë, po bre, të kumë thonë, ta kumë dhonë besën po, sëdi ki pare të këte 9 centi. Po me srena pra bërë se e kom një zagorë të sirë, të është të rëngjysh, rruj për të hapa. Po, mani, nuk tutna. A? Nuk tutna. Mo? Nuk tutna. Mo, bacë, se shashtri, se shë për të kazi i rëzikë shumë. Haqë kë bacë, se ti ja bre bërë. Jo, bacë, Martinin du me priti, du paret e mija. Asë një sekund ma shumë, nuk du me diskutu. Ka Në kushka të kakiti, që të dëmën e të, anë dalëm në ullë bashkë që aty. Ani hajde ba, që t'jem prisëm bashkë. Hajde, hajde. A qa që i metë keqë bashkë, në që të pare i metë? Po, vëlla bashkë. Qysh me bashkë? Se te më nëshme fitu me dalavere, po në vish që ato i kam. Ja, bashkë, që të vjetë i këmbo. Kur, dalavere, kërkuj si këmbo, me vidije. Pa vidije, njerë zina, gabina për ti. Me që vija bashkë, Jo, la basaj jam jam. E kujna është? Unë e rrinë ta. E kujna është? Kjo është Martinit. Ka pas me mnu gilindera të përshë. Sa herarke, ke pore t'i godit ke mjeshtit me asi, se prunshin unë u rrëksha me ta, pore t'ja u marrësha gilindera si meshin. Edhe shkeshin ka me sot atit. Po dhe t'i apet edhe me pore t'Martinit u buda lavira, po? Basat, a të thëmë dishka? A më më dhonë fjallën, ki më më ngu shkat mësej. Varet? Apo do basë më nëzirë paret e tukë. Qysh këka jo? Apo dënë edhe me fitu, rast. Jo, s'po du me fitu, nuk po du me... A ke interesum ti për pazore, anë basë shkuva më rana. O basë rrëqë të, paret e mija i du. Po tuat edhe plus dë fishin a i të doshtë. Po jo s'po du në me hini thes me ty, se e di që me dalavere garant, hamon e vish pidu paret e mija. O në hini thes, ti vish ma lidh gryken, nga muën bacë. O në hini aty, edhe dalë, që është dalë pun për muën. O bacë, unë jem si moca, me më qitë pidu me t'in katu në bindu, rape. Pa hiri me mështu i kur nuk shë, mui më sakatu me sil, pa pet nuk bindë shpinë. Nga bacë ka për tëmë, nga mirë. Apo do të najtë mi fitu 25.000 evra. Vish do frim ki me harqu, ku gjë jo, unë të mësej shka me po. Ty, dalavere s'del, unë, a hi dalavere, a nëzirëna, a s'nëzirëna, a konfitim, a s'konfitim, a s'ka bëj, ty po olla nuk t'hapër atë po. E që shka kaja? A? Që shka kaja? Kur dje Martini,
këtu. Ti me mor një flitë borë, një kimik, aty, mi thonë, përshëndetje, përshëndetje, a i një zëtri Martin Luka, pu, a i vlovi habi bajraktarit, pu, që ke shpije kuna, o, thot, a e jam jesu këtë qëtë. I qëfri në dhe që të gjykë se si, që kënumëse, bibe ka shti shpijën tonë në në bërqë. Ja që të 25.000 evra, ja shpijat konfiskuat. A i në fillim, ja njësë me morë hëgjim, a, ua, ku shpijën ta me njërë se këm fitu unë e kështu e vrof zoti për cëmë bibe, kështu e knina e ne me trunë ta mërmenja e arusho. A më Allah feko, nga mu, nësë të të thotë më nga ki hetë basit hetë piktuit që unë kom punë me vlotemin, për ty shpët një asë di, thë e basë mësëm kërshna mësëm piska se ti thiri policinë, si ti thush ti thiri policinë a i këthinzit. Edhe nga më, nuk ki nevoj me priti me shku të imbongë se ka 3-4 mërë në përgjepa imonë. Që të t'jep kesh në dorë, a si deklaron kërkon? Jo, nuk du me hingë si sanë, ona. Nuk du me hingë si sanë, nuk du me bukë si dalavire. Po ti para një ovo, koj, shë, bas, 200 euro, shka me bo me 200 euro, tash përdo me fitu, 2-3 mija. Po nuk përdo me dalavire me fitu. Unim! Po du me hingë i thes me ty, pëse s'pe kuptan? O, ti bas, one po t'kuptoj ty, ti kupton mu. Une hingë thes, ti vish ma lidh gryken, bre. Qika që edhe më s'ma lidh shumë, t'kallëcuj sa me morë fri. Jo. Shkuva se plakën e kam të di. Ha. Nuk manin, i du paret. Po mirë dhune po t'kallë zëj, ju pish paret e tua. Po prej te e i du, nuk po du me fitu, në vish paret e mi ap i du, nuk po du me buda lavere, as nuk po du me angull kërkojnë as që te. Përve që shko sene dhe i shkyj mu, a pëshe? Kur e porja këtu? Ani, bac, e prej sën Martinin, së është problem. Po me prit Martinin, po të thëm me prit edhe unë edhe me fitu. Po, jo, nuk po du me da lavere. Ha? Po ti qështu bas, kur shpisën pas kemi bo? Po t'ka dhej? Dyko është ta bashën pas kemi bo kur? O bas, nga mu se unë që tu ju marë qështu, se mi pasëra me drejt që shpëthu ti, ma ti ishe në qërpic. Për lije me zbaj gora, s'to ka ka interesu me ti përfitim për pazor. Ba që i nga mranë, së mërdhina, e qëtë grua ka. Më zbazi u dhe më në bërtamin. O s'ke me shku kërkër? Ani bas, s'ka me shku e pritëm bashkë, nga më. Qitja ti te gjelin? Që t'ja shiriti, kur djenë që ato qështë mësëva i thua t'ina, i merë paret unë t'presë, në fund të vodhës, që t'u dikon, më shifna, edhe... E veç pak, t'ja paret e tua t'ina... Veç pak, e saj bjenë që fitojene? Po saj jenë konë tua, këmë harru batë, a e monë mandi? 5.000 mdo këtë jenë konë, a? Edhe 200 s'ti këmë morë, edhe 300 t'ja opi 5.500. Pe 25.000 ve 5.500 a? Po tua të debatësa, po lifton për pare tua. Po batë. A po do më thonë halona i sena? Basë unë këtë këtë skinore me bo, këtë këtë energji, mu lëllë, me më morë ftyra, me unë shkry, ti vish mi morë me shku, po të lypë, mësë, a harash për më qëtë në bërtama? Jo. Ha? Shka po tëmë? Po thëmë me bo një dalaver bashka. E vëlla batë, në dash, me fitu. Qërë batë, a bojnë kështu? Edhe një 5.000 ishë për taj opi. 10.000 në tuat, 15.000, a u kry, me që ka që? 50-50. Ka 12.500? Ja, la basë e rrëvë. Ja, la basë shumë. Ja, la basë. Ani basë prabim i paret e mija, kur venë Martini. E valoj, prej, që tu e se ty, be... Adin, në mu ishë mi morë, edhe unë për të thëmë halat kërëshë. O, basë, unë për të thëmë që ju uki, ti për thëmë të rogi. Unë për të... O, basë, aje, ty dosh mi morë 10.000 evra. Mërëna një sahoti. Tu nga ti e ta basë. Aje është nështë si e. Qëre. Kajt njëhin për bortë mirë, që shumë përshëndetin halki. Masës njëhin që shje, vëlla. A u kry? Masës penin ata që t'lafë. Bac, a u kry mës mas gatë më shumë. Që ka që thu? Unë t'pritin në fund të vëllës. A ty i dojmë t'allin për gjysë, edhe u kry më abeti. Për ty e kam se për veti kur, si shë angushtu mi thonë që shtu t'adish. Që vëllë hajnë të vëllë që hajnë me dhe t'hajnë. Ha? A më garantën që sëm del dalaver mu? A, bas, po që shtë garantën që jem të luftu? Jo, mu këqërëm, a më garantën që sëm del dalaver? Po, bre, bas, po jem të luftu për vetë, ose për ty, ty, be, që të me detenë, sa bas ma kish një. Po, bre, bas, që shja? Bas, 10.000 Dhe tu atë janë, edhe u krynë, dash me një shkrema, po do të në tiri shkujna. Dash që shtu, shumë pas lupi fjallëve me dik, po me lupi fjallëve kur jo. Vish një mama edhe ti mu se të shumë në të mbyjt, hapë kuku. Edhe të kry me beki. U kry bat zgate. Zgate. Vajt ua! Vajt! U kry bat, qka qik? Hesti, shko në rëvë në requ, bire mërë një fletura, edhe që të shiritin, unë të një majtet vjen aji. Edhe so vjen? Që që isëm në këtu e marë, bujna, një sahat, dy brej, dy mas shumë ti, hes ma shpejt, ma shpejt se s'ka. Ma ti nuk e nërë tjetët, na në që më shuj se fiturë, i shala ta shti që shë po mbo që farë planin, me që edhe me Martinin funksionën se kja, hongar.
që të funksionon me ton. On e pështova, ndu u baj pakisme. Rrejtë të ymërë, se të vishë këto të rrejtë të ymërë? Pasha, zotën, gjënoj zotët që është rritët atë, rritët atë. Të asemërë. Shë e që shilen fëmijët për të zotë se ku me pa ndodhë në e sanë, i shesën fëmijët mi je këto sanë me asë. O, pësa bibë! Më faj! Hake marë këto dreshë! Nuk mundu shme imë rana. O, bocë, vlodhë ajo. Qa pas te? A je mirë? Po, mirë te. Qa e keni punë? Mirë. Hade, bocë, hade. Nuk mundu shme imë rana. Po më shesh son himrën. Jo, jo, nuk më shesh. Po bos, kjo shtëpia jeme është me njerëz se kam marrë. Martini ja? Po, Martin Lunga. Vllai Habibit. Po, po shtëpia jeme është me njerëz, po se bi rën këtu se atë u kam në fakulibe, ama e jemi është me njerëz, se më kam marrë, shesh son himrën. Po, më nuk më shesh me himrën. Unë jam Simitja prej bankës. Kush je? Simitja. Simitja? Po, prej bankës edhe shtëpinë kin hipotek. Nuk mundesh me hi. Që shpinë teme në hipoteke, kam pagu me... A është të Martin? Martin Luga, po? Nuk mundesh me hi. Pa i pagu 25.000 euro, nuk mundesh me hi. Oj, Simite, unë e këta e kam marru, se unë jam prej 77-as jam në zicër. Po, po. Unë e kam pagu me paret mija. Që shtë në hirë në shpiteme, nuk kam, unë nuk kam... Nuk mundesh me hi, pa i pagu... Ka dalë ty, unë nuk kam unë hipoteka, ish hipoteka, nuk kam... S'kam përzi kur një teme me banka, kur zhë Nuk mundesh me hi, se e ki shpin hipotek. Falë vish pak, se te ku ke shik, te pënën për rrug 100%, ti pishisoj punë në handbuk, e mojnë familjen, po këtu, për shush pesha onë e këtu një dalaverë ku ka bo. Hipotek, shpia tre koqë. Pronor Martin Luga, i autorizuar, Habi Baraktari. Prona në hipotek për shkak të shumës 25.000 euro. Aha! Aha! Edhe shtë nga kam pas më nge... Merë si mite. Do me thonë, bacavloj jemi, bib sheni, bib muti, edhe shtë nga kam pas më nge, le që më ka hangë njërë së në tonë jetën bot, po ta shë pasashti dhe shpinë hipotekë, do me thonë. Për 25.000 euro, shpinë 300.000 franga ka shti për 25.000 euro hipotekë? Bocë, bocë, e që është ka me të ashtë të puna? Ta është dëni me pagu shumën prej 25.000 euro, për ndryshja nuk mund dëni me hinë shpe. Jo ma është rëzotë në shpe teme, ojë se mi të pun vje kesh, se ku ke shik, e ku ke gru, e ku ke shik e mirë. Pa shaz... Teme, e kam pagu me njesë mija, mos mu zgërdhik të mu këtu. Nuk u të një hapi për e këtori. Po morë, pi hanë, morë, në mandalu me hinë shpe teme, se e kam pagu me njesë, si dhinë ta, ja shes flokën, qëta shte e kolli. Krejtë ja shes flokën, e nuk e lo mu përzi as bonka as kërkut. Vëq pak, ti jeton jashtë, apo? Po, për anë shka se jeton jashtë. E bi njesën teme e dirë dhe qëtu. A që kalon hipotekë, shko më rëvesh për ata, me abi bajaktojnë, shka kene përzi e më të latë, thasha njëra kënina, i kene dhonë porë, shka të zërni porë, pi pas bibë, shpeteme, nuk u zërbu, jo bunga, po njerë i le me mandalu mi ishtu, jo! Okej, one ta thiri policinë dhe ti nuk mundesh mu me dolë jashtë vendit, as nuk mundesh me fluturu. Policinë nuk të një bëndon firë. Shkën do të thët pasoshe. Qële pasosh? Pasoshe. Ja, ja, pasojnë nuk ka, mos u gotë. Ma dhejti i detyru me mbetë Kosovë. Ja, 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 ngëmë, ja, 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 ngëmë. Pasosh aksesanës mos u prekni, unë e poret i paguj. A unë e kam punë me vëllatemin, po t'kallëzoj qëto. Okej, unë i paguj poret. Polici, në polici mos ka përme mishu se i kam, nuk është tasi. Në polici jo, unë e poret i paguj. A unë e kam punë me vëllatemin të shëmas. Okej, ty veq i detyru me pagu qëtë shumë, qëta bëhen ti me vëllat Heee, o Martin Luga, a në është a mo. Dëmë po fytuar për zicre mo shtu, atë në në ku e kam, me durët mija jo mbojën. Edhe shta e kam pas mongi, edhe shta ma pas i bo. Sa të pore kënë bat? 25.000. 25.000 dreshën e hongëshën pasin bip temin. Po i shodha. 10.000 shto bëtë. Që ku i ki 10.000 shto. Se i kam bëtë rësh, i kam pa shra zotën. I kam pa pru, dhe shë me ble banesë në Foshkosovë. 25.000 euro. Që ku i ki?
Ma e 10 mishë, një he bot. Një he bot. Jo, s'ka nevoj, se pëtë besoj. 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000, 7.000, 10.000. Që botë ku i ki edhe 10, qëto 20. Që botë ku i ki 25.000 copa. Se këto era de la verti ardhësht. I sholla në kushe e shkem të minone. Valar, nuk e ditë atë folj me vlonë. A ka mundësi të mu ma dhonë shqit letër, tashtu? Po, more pa tjetër. Se one tash e kam dy punë me vlonë temin. A jam i lirë tash me hinë shpiteme? Po, mundet. Po njetën e kam qula për grëbet, haram ju kofshin, në gofsen i ti mi kesh përdor. Haram ju kofshin me bong e me ty e me bacen vlat temin e me krejt. Si dhe njerë se ne kam derë, gjokën e kam derë, për shqit që apishtu, për shqit shpishtu, 300.000 franga kam pagu. A mu i tash me një shpite me bot? Po, hem. Ti je e lirë tash të shkon pun tonë. Sa unë i kalzoj tash unë ati sheni. Tash unë i kalzoj ati sheni. Vep, cabib! Baca dresh! Bipsheni! Ha! Oj, sholla, din mi thonë që këmë sone. Se si din mi thonë që këmë sone, po arë të gjinën. Edhe kjo e hanë. Ha? Pub! Pub ose e hanë, e njone. Shemë se që përmen pasushin, policinë, ka, ka shashtërisë. Në qimimi a pasipi këzdo. Një dy detën e zdalë, më shifë, na. I pa karcen, tërë. Pub i këpë. Pube i pakarcen, ftufët. Ftufët tani pisketo bu, po kërësurja rruti të rruti briski berberit, porët. Ua bac! Ta zonë më shpët. Ua bac! Ua bej! Oj, simite! Që shtu kujtu simite, mi thonë se. Allah, bile bukë fura se thishe. Ko, paska edhe në ti, ma shumë pëzemar që ka një zetë. Po që ka me bu mi gjabim 25.000 janë, mu zgedhë tash. Po që të ti, ma si po thejem, po shkuj në buka 500. Hajde kusuritëm se ka me hitë. Po, nëllë pak që. Pëtë të shpak. Rush pak. Nështë të mënë nëse. Për, që është të është? Për shkuj me që të është të ketë. E, a ti dha kretë, a janë që të ketë, mësë më kemë shifë me një. Jo, 25.000 janë. Në gjithës, po të kalëzëshëm një mu, halo. Më mashtru nuk kam qef se mashtrimin, kitë mashtrimin se du. A ti vetë mashtran, Allah, Allah. Ja, së mashtrejmë, ne? Po, mish pa. Qërë pas? Sa thoa që jasi? 10.000. Ha? 10.000. Qërë po që ty që tashti? Tepë që 200 që tonë. Preja janë finqe, pëse? Pa prej këtë? Po. Tash për më s'mu kalëzu një dhja t'i pushtër, për ati e me t'kalëzu, me t'a virti tuk që e kom zemër në mirë për t'botë që ty që është për blenë pëtër. Qështë të bacë? Qërë e bacë? Që? Ha? Qërë e bacë dhe qëtu? Edhe 400 e kështu, edhe 500. Qepat, ka një zetë i dhe është tri, ma se të vinë është ta për më jure për kështë. Vac, 10.000. Ha? 10.000. 10.000? Mi pas, po. Vac, 25.000, morë. Si janë këtët mija të i kam, kam i qu për të smutë. O, bas, unë menaj edhe për qirë. Vac, 10.000. Bas, ti është një është si mu dhe që kërje fitën vetë. Nga mba që për të thamë. Gjusën kom i njërë për nevujat mija qirët, kom i qu për bëmirësi. Po zdo është me përmen më nëzire vetë që jolën figurë. O, pa që mu intereson 10.000. Që të harashti, për më kështënër, më qëre unë Martin nuk jam ja për me përësia. Po ne, mu mi kalëzu Martinit, që ke bu? Kona Martin? Martinit? Shko kalëzu i stash, pa i zbisen mu. Qësh unë nërgaz, mra me ka hi. Qëre ba, që po të thamë, mësë më kështënër, se unë Martin nuk jam. Mu, ju për lisin, thërma këfure, natën, kejtë thërma këtu se snivën. Ani për njërës tem, ani për mu një tem. O, valo, jam gjeni me shku pësht, me shk Hajbe, basi të mështin gjëna. Pas që është të umërën vesh. Ani, basi që e u kry. Ngam. Qërë basi. Një. Dë. Tri. Kotër. Pas, a i ki. Bac, bol. Se vëllohë, asë të pasimi si miritën ti se... Nuk ishë basi gjollë ka guja, bac. Unë të thashë nisë ja raje ma shumë me shenë ti... Nasi, për nej se mira, qërë pas? A ti këm pos 5.000 bërgjë?
po, bat, edhe 200, 5.000. Edhe 200 ati ku pos, ati edhe ashtë 500. Bat, 10.000 e na mor vesh, pëse apet jetu mbu dalavire, unë apet besova. Bat, që shtë jam unë. Valoj, bat, nga, bëllë më jenë keq, që edhe stashëm të më ndrijet trupi, para tije. Bat, sa du me nolë këtë fashtë dalavire, kom që valoj edhe më kuonë si ti, i drejt, e me dit hokin hak, me post halal vish me njërës, po, i mësu, bat, pinë vakt, pinë vëzhlim, që s'kena post, bat, babën e kun post qështu hajlaz, dojt valoj, vish në përburgjim ka nejt, qështu të hajni të thuj bon ka atëheret, në më shëpët thëmë. A di që është, bat? Një migje kun post, u mytë të thuj bon, hetë, bat, se shkjuva unë, se po delej, ngëm, shimi apet me sërinë. Bat, nëse dënë me majt kontakt me mu, thërëm që ka naj pun. Po thua? E, bat, që tu ashtë më qitë e nullë, a që kjo është të sanë? Qërë, bat? A po përnëm për muti me preqindin? A kina i konë tonën që muj me shkryjune, që edhe një mi botë të jepë, kështu preqefit pje një kofit për mje. A kina i konë tonën që nëj doj, nëj minjë, nëj sanë? Hajde, që foljëm. Që e hanë pazorit. Foljëm. A? Gëmba, më s'ki nej doja nej minë që jo pa martu që i vire i gru. Shqip një njës ja gjojnë. Foljëm, thërëm, numrin ma ki e kryna naj pun bashkë. Hajde bat, me të mira. Qa? Bat, sabim! Hajde bat, stop. Bat, sabim! Ha! Me pëjtë të shkallë! Zonë, halal t'ku! Pret, pëjtë të, pret! Bat, sabim! Nalështu, nalu! Nalështu, nalu! Ha, bre. Nalështu. Ha. Halështu. Përshkaj të hik. Ha? Përshkaj të hik. Qa sa fmi një ka pëse për më kohë, mire për a morë kohë. Le marë fmit! Daj po, gjushin me gurë. Pse si e në shpe? Na, bip, majmu, një ma bësh, na, bip, qenë, një, pa pështë të zonë dhe vi. Ka dole shto, se një ati me të zonë më kërkanë. Shka ka ndodhë me shpi teme, baca bip. Pse shka ka bo vakimë, le? Ha? Shka ka bo vakimë, shpi tonë. Shka ka ndodhë me shpi teme, baca bip. Shka ka zëmë ty, shka ka bo vakimë, artën. Shka ka bo vakimë, shpi tonë. Falë ma shpet, për që më lëtën men. Që shë banë kështë se di? Ua, nuk di kur gjumë, mërë, shka ka me? Ja kështë shërita të shpis, më zotë, ti si shërita. Ma ja ka që shërita të shpis. Ja kështë shërita të bongës, më karë bongëka me morë, shpirë mërë ty bongëka të mërë. Që va bongë? Jara, bizinozët, zë shopi shpi. Mërë e bongëka, mërë. Pse mërë e bongëka shpi? 25.000 Martin, Martin, që tri herim të po bëgjënokin tënë, me qelë sa të hi me grudë vetë të hi të tafshin shpinë, që sa të bënë bëgjënokin dhe baldiska. Sa hatë këmë thonë, Martin, që të cilë sa të mu dhe grudës temë, se o, vlavi, o, mi ishtë nuk do të zërë me bëgjënokin, o, është në talë, o, bëgjënokin, bëgjënokin nuk është e autorizu në shpitanë, bëgjënokin. U, balën tabile, u, balën tabile. A, mor Martin, vish pak të vitit i shke. A ja lo pare ta, bon kësa? Po, 25.000 euro. A, po pse mor e Martin nuk gu që mi alon pa ata që shtu totin, këtu bon ka të gësuru vish më smuishin me qëti për një qibrit. A din? Për një qibrit me qëti në fojde mo, nuk ta shkuqin të këtë ta morin këtë babalak të shkek. Po e kish me emen me mbjën më atu. A? Po që të punti si me mend këtu një jeti. Ha. Shush me pojët mija me arme e mesh, me pojët mija me pagu hipotek, po ti ma jeje autorizumi, shekone autorizumi aty. Ja mare martë, po tu i ka po falc bëgja. Bëgja i ka vijet dokumentat në fjek i kum lonun që ati ka mor, a, shat paska bo, po qysh me martë të sërshit e une, pa ta bon be vlavi këtoa, që shtu pëmenon për mua, krejt do laveret këshien ti pa qa bon shpirën, së ta shti mbre vlavi në hipotek, kur bes të kshashti, pëse bre sërshit e une, që bre ku i kum po sporet me martë. Ha? Qërë bre trëllë të 2.000 euro i kam që tu nuk t'i kësha dhe umesh 25, po krejt. Nuk unë vyrë me pore tua, që është nuk t'lonë t'i pa pore, me t'lonë t'i pa pore, une me... Qërë, nuk shkoj mi hinë shpi une. Une drejtë të bëgjënok jem që t'ashtë të shkoj. Më mgu mu. Drejtë të bëgjënok jem që t'ashtë të ku. Jem u leshit, une i kam dy fjallë me bëgjën të emë që t'ashtë. Kur t'b unë shkoj folim me ta. Ja, ja, së më vinë gjë po e tua. Kur s'ki ti, s'ka masone, së më vinë. Api dë. Qëri be bashkë për ju thamë. Ambisëni. Unë e di që jo që ditë një me mu. Habit një thu, koko që farë dhe verije, që shpo dinë, që shpo mënë. E di këm një që e thoni që shtu për mu. Më kanë kalëzu fjallë mas fjallë. I këm po do vidija, do sene që pëm një gjizeshë, e sene po. Bisoni bacë, kur gjo ju së që ditë, një shka që ditë na unë me vetëm.
Veç edhe mi u kalzu drejt, shpesh notën tramna, shashtrisne. Valoj pëtë këqia, pëtë harome, pëtë sanë. Po që e batë spori jam, në më bëja kushë, valoj. Kur për marshët e purëzën batë, kur për marshët prapëtën, ma asë për një fshëvlo, asë bob, asë non, asë mutër, o alë grunë, ta me këmë bo ma zisë vetëmi, valoj batë. Ju më së bënë të unë, pasha zërë në qërë pore, po, a më ftyrë, ha. Ko e në kusë që të marim pështynë, edhe një qikë qaj qikë, a më tha, pështynë në mirë dësëve, se këmë gojlu në batë. Martin, bashat pas ka gjithë, bre!